Të ndërruajt e rishikues, do të vjojmë të flasim për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, asaj të Tiranës dhe të Prishtinës. Në studio tani me mua janë Dashamir Shehi dhe Anila Basha. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zotin Shehi, së pari ju si politikan, si e lexuat atë mbledhje të përbashkët e pesta e dy qeverive, një show i Edi Ramës, ashtu sikur se zakonisht jemi mësuar ta shohim kryeministrin, apo një mbledhje me vendime vërtet të rëndësishme për të dy popujt? Shiko. Këto vendimet për dy popujt nuk ka nevojë të merren me dy qeverit bashkë, merren me marrëveshje veç e veç, një vendim këtu, një atje. S'ka ne hall të madh kjo që të puqet bëhet gjithë kjo zhurmë, gjithë ky lloj spektakli. Unë them që Zoti Rama ka në mendje një diçka, do të thënë pretendon që ta faktorizoj më shumë, si thosh, peshën e shqiptarëve këtu në Ballkan. Sigurisht që duke qenë kë i pari i kësaj pune. Mi po kjo është që thikë me dy presa kjo punë, sepse shpesh herë ne, kur thot populli, zgjojmë qëndë që flenë, kotë farëp në mënyrët pa nevojshme, bëjmë një zhurë në cilët fillojnë. Të ankojnë komshit tonë, të pak këndëshëm, shpesh herë do thoni, jo do i marim leja të, jo nuk do i marim leja të, po do mundohemi të bashketojmë ato. E dyta në Europë, ngrejmë këtë disa tymnaja që thonë këto më duket se po pretendojnë Shqipërinë e madhe, po hedhin hapat të tila, se kjo lloj zhurme, e pa nevojshme, po realiteti shqiptar, zhurme më shumë për të menduar një pjesë e Europës që ky Rama i rrotullon punë të shqiptarve në Ballkan, ky i ka në dorë, edhe kjo për mund nuk është fort e këndshme dhe bilesësh pak e rrezikshme. Kjo është bindja ime. Zoti Shehi thotë të faktorizoj shqiptarët në Ballkan. Mua më duket më shumë të faktorizoj Zoti Rama ndoshta në Ballkan. Diplomatikisht ndoshta Zoti Shehi ka të drejtë në logjikën që ne zgjojmë Zoti Shehi ka ne zgjojmë nxjerrim nga dollapi disa intrigat, ë? Jo, jo, zgjojmë çaskolete nga dollapi që është pa nevojshme. Por kjo është mbledhja e pestë. Do të thënë, ju mendoni se në 5 mbledhje Rama nuk ka pasur një impakt të themi nga ndërkombëtarët që pritë mos e bëj këtë, si duhet a bësh, e pse duhet a bësh, e pse duhet faktorizosh faktorin shqiptar në Ballkan e tjere tjere, pa tjetër që e ka pasur. Ideja është ka një frym të përgjithshme, mendoj unë, të rritjes faktorit shqiptar në Ballkan këto kohë dhe mbledhjet dy palshe, Kosovë, Shqipëri, nuk janë asë një gjë tjetër, betëm një vijimi i desë se një shengeni balkanik që shumë kohë më përpara, është folur nga ish kryeministri Fatos Nano, pikërisht në kohën që ne mendonim që do hynim në bashkimin e Europian. Atëherë në atë kohë, kush e mban mend dhe kujton, Nano propozoi një shengen balkanik. Ej, prito njërës, ne kemi rajonin tonë të Balkanit, ajde unifikojmë doganat, hajde lirojmë tregtinë e mallrave, shërbimeve mes nesh dhe duke qenë një Ballkan i unifikuar, shkojmë në Europë. Pra, më duket sikur është një ide e kopjuar, po jo sikur është një ide e pavend. Pavarësisht se opozita ndoshta mund ta shohë negativisht këtë çështje, mendoj që kjo është një gjë që i shërben në fund të fare shqiptarizmës. Jo vetëm në... Zoti Shehi, në fakt, ka pasur kaq shumë mbledhje të përbashkëta qeverive, dhe kaq shumë show mediatik, por kur vjen puna, pastaj shkëmbime tregtare mes... Ja, zbërë, shkëmbime në Kosovë... Unë uroj që këtë rallti me gjithë... Ne japim vetëm kartën tonë të identitetit, po jo pasaportën. Flitet kaq shumë... Kemi akoma kufi, kemi dogana, dy fishe, kemi kufitet, dy fishe... Shpresoj që këto mardhënje, këtë rallë, të dy tre gjëra që u firmosën... Flitet ka shumë për bashkim ekonomik midis Shqipërisë dhe Kosovës. Si shpjegohet që shkëmbime tregtare me Kosovën i kemi jeshtë zakonisht ulta në krahasim me Serbinë së paku, rreth 4 herë më ulta? Jo vetëm atë që ikim këto, po nuk kam pas një tendencë ngritje gjatë gjithë këtyre viteve. Mendoni se do të funksionojë sa herë? Vitet e para nuk kishim mundësi, Kosova kishte një ekonomi të dobët, Shqipëria gjithashtu, kapacitetet eksportuese ishin të ulta. Po më shikojmë basë 20 vjetëve të shtetit Kosovë, bëjë 20 vjetë, nga 99, është i shtet me pamërësi 10 vjetë ka, po këtu janë institucionet politike, nuk kanë bëjnë të, me frymën e trektarve,
Por këtu kemi 20 vjetë që kemi dogan, me disë dy vëndëve. Dhe jo njerë, po të kemi dogan dy fishtë, po këtë fëtë. Para 3 muajve u vohë kontroli dy fishtë. Dhe me thëmë, punët nuk kanë shkuar ashtu, si që duhet. Më shumë se sa nacionalizma boshe, Shqipërinë e Kosovën i puqë. Një ekonomi më e hapë, munges kufire, një treg mundësisht dhe treg punë, jo vetëm në tregi mallrave, mundësisht edhe shërbime financiare, si të thush për bashta, dhe dhe thënë, a ka mundësit shtrimi diri këni veli pensionove i kontributove, dhe dhe të ngrejmë bërthama një. U bë shumë vite, vetëm për të shisë fundi është bërë linja e tensionit lartë me Kosovën, dhe me thënë, shumë gjëra që duhet ishim bërë, kanë gjelur në vënd mrapa. Me gjitha të përtej... Një pjesë e zhurmës, qikuri, ora, unë nuk them që i vjen një keqë e madhe Shqipërisë nga kjo punë. Nuk duhet të ngarkoj këtë situatë më thejë. Me po duhet t'i kthej të dy palët të tre, sa që janë, të reflektojnë pak më me këmë tokë, po realitetin. Me gjitha të përtej... Të bëjmë punën që i kam për të bërë, sepse dhe fjalimet se i të gjove, dhe ato mishë tonë kësë varë. Shumë nacionalistë ishte Zotë Rama sot. Po një fjalim patetik kote Shqipëria e flamojë. Për teja sajtë, jo vetëm nacionalistë, por edhe me një fjalor shumë të fortë. Shikote shi, këto... Ka nga taj që thone, bëm për të zhvendosur vëmëndjen nga gjithë situata e tensionuar në Shqipëri. Dhe kjo nuk është një strategji e re, Ramës. Kush ishte lajmi parë sot në media shqiptare? Sigurisht ka shpreha e famshme. What the fuck, what the fuck, e kryeministrit ishte lajmi kryesor që gjithë media shqiptare... Keni vërë që i pëlqenë shumë këti kabinetit qeveritarë kjo fjara? Dëbëdhën, që rëndë si ka beti, të gjithë ne gazetarët e kuptojmë që Rama, me shprejt që përdori dhe me gjunë që përdori, bërë një manover të themi taktike për vete a i, për të zhvendosur vëmëndjen në një qështi që është nacionaliste, pra janë shqiptarët Kosovë, Shqipëri. Dhe po t'i shifni të gjithë komentet që janë bërë sot në rrjetet sociale apo në webet tona, edhe të News Bombi, unë e kam parë, që gjithë thonë bravo i qoftë, gjithë ministrave, bën Shqiponjën, dhe pëthën, u zhvendos vëmëndja, në tërkohë që ne kemi një javë që vëmëndja e medjave, kam betur tek banorët e Astirit. Në fakt, nëse sot ka arritur që lajmi dytë janë banorët e Astirit, dhe lajmi parë ishte kryeministri me shprehjen e vetë për Serbinë, atëherë do të thotë që PR-i i qeverisë është i garantuar në këtë pjesë. Por çfarë është i garantuar? Më bëj zhurmë me hutuar disa njerëz që janë tashmë dhe të hutuar, gjatë hutuar. Unë them që kjo nuk ka vlerë për politikën, që ofse politikën do të këthejmë puro propagandë. Zotishej... Se që po thonë portalet, unë them edhe sidomos, kur bërë gjatë për mardhënje ndërgëmdare, ja. Kur them për... Sidomos për mardhënje ndërgëmdare, nëse Zotishej Rama do kishe pasur të pakton një vërejtje nga bëja dhe shëbaja, që një mlidit tjil nuk do të abonte, nuk do të abonte. Zotishej Rama është vërejtja vet nga bëja dhe Shëbaja. Njërë, realiteti është kyqë, që 5 vjetë Zotit Ramas bëjmë asë një centimetrë për para drejtë Europës. Dhe më dhe më shumë se kaqë, nuk të thot njëri se sa budalje. Të lëpuna që lëmë... Ma afer Europës e jemi të ashtë kënë qënë në njërë. Po sigurisht e më të rrimë dhe një dhe të vjetë do afromi njëtë njëtë në këptatë. Po, Zotit, po, ma afer në kam dhe një deadline që është që shori dhe kush akuzon faqin për trathar, është gomarë. Tani, përse Rama ka nevoj gjithmonë... Po të thot shprej e kështu të rënda... Jo, përveç kësaj, të meret me qështjen e korrigjimit të kufive. Si, jo. Rama, asë nuk ka për të korrigju kufin dhe kjo është për te i kompetenceve të. Rama duhet bëndë të këto pun që janë bërnda... Përse i përqen të bëjt kubar i korrigjimit të kufive? Po, pikërish, pra, për të bërë një zhurmë që kalon për te i këtit, që të bëtë interpretu si jo vetëm i politikës shqiptare, po i shqiptarve në Balkan, edhe për të bërë këtë, si të thush, do të bëjë një farë mënyre, edhe një loj padrino po e qujme të zotërive tjerë që janë aty, duke si negativ kjo, po kështu si që po e bëni bjeta mënash. E para punës njerë, ne kishë mërdhënje paka shumë normale me Greqinë, dhe unë nisëm që të sistemojmë disa gjëra që ishim për shumë kohës. U bë ka që shumë zhurmë për sekretet edhe për sukseset që do në bjën dhe kjo qeverim, fakt përfundum një situatë
shumë të rëndë me Greqinë, me thënë drejtë. Me incidente, nuk jam zotë mbrojmë asë një pjesë atë që duhet bëndë të zotë i Rama, të dignitetit tonë, humbëm shumë gjëra në këtë punë dhe nuk i djetë kur do rinisët mekanizmi. Në fakt, duhet keni për Buleratin? Por gjitha me që Bulerat, su boj kur gjë asë për kufit, asë për marveshë. Po, shmarveshja në që është, akume në diskutim, po për Buleratin ju jeni politia shqiptare veproj gabim, se këtë... U shty dhe që është, ja. Politia shqiptare veproj gabim... Policia shqiptare nuk është se veproj gabim në sensi moral, po Shqipëria, policia shqiptare të regoj që... Po, të kishim një njëri që i binte me kamash... Të regoj që nuk ishte shumë profesionale, se po të që i qenë profesionale, na i kishe evitu këtë sakëldi. Edhe mbaroj këtu mbyllët për mendimin ti, ma pasaj nacionalistët e mëjlet të... Në fshat, me kalat, një njëri që ka gjuhën në fshat në kalat, po të ketë një 5 burra këtu që din me gjuhit ma mjerë se aji, nuk përfundon të këtu situatë. Ky është realiteti. Po jo, nuk mund të gjuhën të një civil aty. Një pramjerë të shindë, raporti me Greqinë. Aty duhet vini forcët e policisë. Realiteti është sa ko që është kjo qeveri. Sa erë bëjt kjallë përfqinjë, sa është kjo qeveri, ne nuk kemi hecë. Asë mardhonit në Balkan, asë mardhonit me Greqinë, asë mardhonit me Europën, një edhe Biles, edhe Kosova në i farë mënyrë, sigur është stopuar, vetë stopuar, nuk e kamë Europën. Ja, ka është një analizë jo, me Europën të kam bërë një deadline qëshorin e vitit arqëm. U bëmë 5-6 vjetë, ma e deadline, kur do bëhet? Ta shi ata të kam dërë një deadline, pra ka ne i curë shkresat, letrat, marveshjet, negociatat, me Greqinë, po një dit do hecë, na nejemi fundisht. Me Greqinë, ke një komision që po merret me marveshjet. Po pra, këj komision i ka nga 2 vjetë që po merret dhe s'po marveshjet. Po mirë, është edhe për ne edhe për Greqinë. Po pra, po dhe për Greqinë. Nuk bjen dakord, po si s'ka ne i curë. Mirë, më zënjë, që po NATO po të sillë një bazë në Shqipëri, si s'ka ne i curë. Se në qofë se ne duham të nëzim gjithë shka... Jo, më jo, nuk kanë gjithë për të zirë, jo. Po si e NATO një bazë, po më duket se ajo baza tjetër që do bërin Turqit në aeroportin e Vlorës, më duket se nuk do të bëhet. Në më pa dhe erë, qiko... Edhe kemi sinjal... Unë rojë që të bëhet dhe baza, edhe shpresoj që të bëhet dhe baza, po deri tani nuk e parë gjë. E dytë, në qofë se kjo proces shkon kaq nga dalë, i integrimit e... Daqë Balkani që thua ti që i shengen i Balkanik. Po ku është pra, se s'po shofim ma gjithë. Po gjithë Balkani që isëm nga dalë. Po pra, gjithë Balkani, po ne kemi pjesën tonë. Se ka një euroskepticizm, nuk është sa është ai... Ka një euroskepticizm, por ama këto që i dy, që me thënë, rivalet tonë, historik në Balkani që i kemi Serbinë e Maldizi, jë një hapë për para neshë. Edhe janë njësë në pak me kohë. Në këtë moment ne jemi gjithë një lojë. Jo, nuk jemi gjithë një lojë. Gjithë një lojë. Unë e di që nuk bimi dakord sa i përket argumenteve. Në këtë moment, veshë i të rinqet si Serbis, edhe Shqipëris, edhe Kosovës, dhe Malizis, dhe Maqedonis. Puna është që... Ne kemi një Balkan gjatë të trazuar në këtë moment. Por puna është që veshë i Serbia ka dy veshë. Një këtu dhe një ndryshe. E para punë, se dy shti e ka veshin më të fortë, dhe me thonë, nuk kanë frujt që duke në e të rejtë veshin, po këputët këj veshin jonë, se u bënë shumë vide, që të thashë. U bënë rrëllë, që ju thoni që në qëshorë, unë jam i binë që asë qëshorë së do bëtë, se Europa ka halët e veta, qëshorë ka zgjedit, dhe nuk me ndoj që do veshë për parë. Duhet kejtëni ka që skepticizëm për të zonë. Jo, po mërëmi më realizëm, se dhe vjetë BE për shkak të zgjatje dhe lojës, për të nuk do të thonë. Një anti BE këtu mërti, se sa do anti BE të jemi ne, gjithmonë 80% e shqiptare, 90% do jemi pro BE. Ta thash edhe ne tjere që kemi vite dhe që ndoshtë të polohë. Unë uroj që i vitin që i vjen në 10-orë të hapen, ka që për të themë, nga te nuk e kese quj pesimizm, ka të quj një loj realizme politikë, po që dëgjëm prallë nga më njësit dhe rindarë kjo punë së nga përqenë, kjo është realiteti. Jo në opozitare, mundet që së ndajmë të njëti mendim gjithë opozitare, dhe kjo është imi. Zotishej, unë duat këthejmë prap të kë gjitha jo mbledhje edhe show i dy qeverive, më bëri për shtypje kryeministri Edi Rama, një kryeministër me dy standarte, kure krahasojmë në takimet e time përfajsuesit e Serbisë, dhe pastaj një frym tejet nacionaliste sot me përfajsuesit e Kosovës. Zoti Rama ka vujt gjithë një komplekse, i duke që unë Kosovë nuk e dua në një farë mënyrë. E bujnë edhe gjithë shqiptarët, i kanë këto shqiptarët, orë minë e shenësët. Disa tjerë kishin i denjë në Kosovë, i dashorojqin. Edhe shtyën drejtë kësajt ideje, duke qenë unë njësur gjithmonë nga ideja e populizmit.
që të marim sa më shumë duartë rokitje, të marim më sa më shumë lajtë, se për drejtë ka dalë dhe kjo telefonit anë që i matë, si të thush, popularitetin e shefa. Nuk i matë vetëm ajo, matë edhe në mbledhjet e qeverisë. Bukuri, në fakt politika është një diçka më serioze, e sidomos kur bëhet fjalë për çështje ballkanike dhe realitetin shqiptar. Unë do i ftoja të ishin pak më të qetë, mos bëjnë kaq shumë nacionalistat, patriotët e shtirë, Shqipëria nuk ka nevojë për këtë punë, Shqipëria ka nevojë për realizëm, të respektojmë njëri tjetrin brenda komunitetit shqiptar, të sinkronizojmë lëvizjet tona politike, të maksimalizojmë sinergjinë që i prodhohet nga 2-3 pjesë të një kombi, se jemi një kombë, se në Kosovë kanë dalë dhe teoritë, që kjo është kombi kosovar, nuk ka vetëm disa mendje që janë normale se janë këtë punë. Ne jemi një kombi shqiptarve, i ndam fatkeqësisht në 3 shtete. Dhe ky mendon që mund të jetë babai që i puj 3 shtete, do të them të presi ca kohë se kemi hallë.